السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفر اندريم صلوات ذا سلامة بين عميري صلى الله عليه وسلم اندريم. رجسترون امام بخاري ورحمه الله تعالى صحيحونتي غا ابو هريرة رضي الله عنه اتلي ثوت بين عميري صلى الله عليه وسلم كافون. يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أمن حرام. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, do të vjen njerëzve një kohë ku njeriu nuk do të brengoset nga e merë pasurin e ti, a e merë nga halali apo nga harami. Po, sot na jemi dëshmitar të këtyre situatave që e shohim me sytë tonë, para vetës. E shohim njerëzve që gajlen kryesore, preokupimin kryesor njët e ka, grumblon pasurin. E nga e merat pasuri, si e fiton atë pasuri, nuk i intereson. Bile, bile, ashtu sikur se nuk i intereson se si e fiton, ashtu nuk i intereson edhe si e harxhon. Haron ki njeri se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, La tazalu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'alu an 40. Nuk kanë për të lëviz njeriut këmbët ditën e kiametit, Deri se nuk jep përgjigje për 4 pyetje. Njëra pyetje është wa an malihi ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Deri sa të jep përgjigje për pasurinë e tij, ku e ka fituar dhe ku e ka harxhuar. Na sot e shohim këtë të shumë njerëz që nuk kanë frikën e Zotit, normalisht nuk kanë frikën e as shtetit, sepse i ikin ligjeve, i ikin gjykatave, i ikin dënimeve me pare, me rishvet, me korupcion. Mirë po, ata nëse mund të ikin gjykimit të njeriut, ligjit të shtetit, drejtësisë e kësaj bote, ata nuk mund të ikin drejtësisë Allahu subhanallahu. Kjo është një, po tjetra, thotë Shejkh Ibn Uthejmini, rahimallahu ta'ala, thotë pasha Allahun, mëkatet ndikojnë, jo vetëm në individin i cili merret me haram, por edhe në sigurinë e shtetit, në zhvillimin ekonomik, në komoditetin e shtetit dhe mirëqenjen e tyre. Dhe të ashtu si kur se ndikon në zemrën e mëkatarit, këto mëkate, qofshin ata mes njeriut apo robit, mes njeriut apo zotit, mes njeriut apo vetvetes, mes njeriut apo tjerve, ku hinë edhe fitimi pasurisë me haram, Ato nuk ndikojnë vetëm të ajë, po ndikojnë edhe tek shoqëria, edhe tek zhvillimi i shtetit, edhe tek zhvillimi ekonomis. Dhe këtë që e thotë Shejkh Ibn Uthejmini rahimahullah, na e shohim se pse shtetet postkomuniste nuk po ftillojnë, nuk po çojnë kom të veta. Pse ata akoma kanë nevojë për tutora, për mbikëqyrës, për plotësim kushtesh, sepse Vjedhja, korupcioni, abuzimin pasurin publike është bazike në qeverisin këture shteteve. Andaj, ata qëllimin kryesor, të gjithë ata që futen në politik, në pushtet, në poste ministrore, poste të rëndësishme, mundohen se si të bëjmë pasuri mara mense për një vjet a dy, për një mandat apo dy. Edhe nuk e ka gale, kër një farë gale tjetër. Ama, leta dinë se Allahu ka më ndëshku ata. Edhe ata si individ, po edhe shtetin si shtet. Andaj, gjithë na, e para duhet të largohemi nga harami. E dyta, duhet të këshillojmë tjerët të largohen nga harami. E treta, duhet të ndalojmë ata që merren me haram nga harami. E kata, duhet të zhvillojmë shtetin, aparatin e kontrollit, të jetë i drejtë për të gjithë dhe të ndarë të gjithë ata që abuzojnë që zhvatin, që keq përdorin të mira dhe më thonë publike dhe të mira të përgjeshme, që të gjithë na të gëzojmë të mira të shtetit e jo vetëm një kast e caktuar njerëzisht. Pra, a paska ardhë kjo kohë që ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Po, paska ardhë. Sot na shohim me sytë tonë si njerëzit nuk e kanë ngale si e grumbullojnë pasurinë me halal apo me haram. Allahu na ruajt, Allahu na shtoft frikën prej Zotit dhe na bëft të ndershëm dhe të devotshëm. Të mos lejojmë që të marrim pasuri haram, të ushqehemi me halal, edhe nëse është pak, të jemi të marginalizuar, po të ndershëm është shumë më mirë se sa të jemi
në kryet një shtetit mirë po të zhjytur deri në fut në korrupsion. Allahu na ruaj. Zoti shpërbleft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.